Po, janë vetë disu njerëzit, për para kemi pas një loj edhe presioni social, apo presioni shoqëror, se me çdo kush duhet të ruhet martesën. Pra kemi një rritje të lehtë në krahasim me vitet para brake, po shkaqet kryesore, i kisha vequ tri, pra njëra prej tyre është mos paj tueshmëria e çiftit, thuj edhe për gjërat elementare, bazike, në mes vetit, pastaj është njëra prej karakteristikave dyta cilat ballafaqon shoqërit moderne është edhe tradhtia apo infidelitetit, dhe e treta është mjetet materiale apo situata socioekonomike. Por këto janë tri shtyllat kryesore të cilat bazohet apo krijohet një marrëdhënie mes një çifti dhe në të cilën mund të prishet gjithashtu ajo marrëdhënie. Po janë vetë disu njerëzit, përpara kemi pas një lloj edhe presioni social apo presioni shoqëror, se me çdo kush duhet të ruhet martesa në çfarë do forme dhe në çfarë do përjetime brenda asaj marrëdhënie që te kalon çifti, ndërsa tani me vetëdijen edhe me mundësi të reja dhe me anticipimin, sidomos edhe të gruas, ashtu që po vinë edhe deri te divorcet e ndryshme.